Sot ky qytet po vuan një diktator të madhe që nuk ashtë pas në 46. Sot në këtë qytet janë 5 të vrar, 2 të humbur dhe 1 i vrar mërëna 24 orëshit të fundit. Janë gjithë pa autor. Vrasjet këtu në Shkodër janë kryen bashkëpunim me bandat. Policia në bashkëpunim me bandat. Sa tjetë kjo polici nuk do të ketë as edhe një zbardhje, sepse kjo policia është në mbështetje të bandave të qytetit të Shkodrës. Të banda kanë marrë forcë nga policia. Të banda kanë marrë përsipër të dhunojnë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të terrorizojnë familjarë të ndryshëm. Shpreh ngushëllimet e gjithë familjarëve me sinqeritetin më të madh. Rasti i fundit i vrasjes Ferracaku kanë marrë dy fëmijë. Njeri 15 vjeç dhe njeri 16 vjeç. 16 vjeçi është djali im. E marrin këtu dhe e marrin 3-4 orë. Kjo familje është bë poligon qitjet nga regjimi diktatorial i kësaj qeverisje. I bëj thirrje ambasadave, i bëj thirrje gjithë shqiptarve, i bëj thirrje opozitës, i bëj thirrje të gjithë atyre që kanë forcë të ndalojnë të shkelje të procedurës ligjore. Ne jemi në mujim, mu më kanë vra vllan. Dhe si që shifni ju vetë, janë qullë dhe marinat lartë, jemi të ngujuar. Qëndrojmë në shtëpi, se nuk jemi në gjendje të lëvizim prakun e derës. Ky shtet po krijon trysni ndaj familjes tonë dhe disa familjeve të tjera. Por posaçërisht ndaj familjes tonë. Kjo është një trysni që ne nuk e kemi pas në 46-ën, as në vitet e diktaturës. Kam kënë shumë më i qetë në internim dhe në burg politik se me këtë qeveri. Por tha din mirë kjo qeveri se unë kam rezistencë, tjetoj në shtëpinë teme, tjetoj në familjen teme dhe nuk mundën me më ushtru as një lojtë të rësnijet. Të gjitha shkelit ligjore që i bajnë këto njërës, i bajnë nën pagesat e pareve. Bandat kanë ashtë shumë pare, kanë vu ashtë shumë pare, sa blejnë gjdolloj shefit, gjdolloj zëvënd shefit, gjdolloj polici. Dhe me vjen keqë për qytetarët e Shkodrës, se po përdoret të rësnije male. Me vjen keqë për të humurit e qytetit Shkodrës, me vjen keq për gjitha viktimat e qytetit Shkodrës. Unë deri dje, ju e dini shumë mirë, që deri dje unë dhe familja ime kemi ushtrua aktivitetet tona shumë të lira, kemi 3 javë mës vrasis që jemi të ngujuar, jo se ne kanë ngujuar bandat, ne kanë ngujuar shteti. Kryoret, shteti sillet me fugon rrethe për qarkë shtëpisë time, rrethe për qarkë kësaj rrugës. Kryoret, 2-3 fugon. I drejtohem të gjithë instancëve të larta dhe i vend djeni që këtu po veprohet në kundërshtim me ligjet dhe po cenohen të drejtat e një familjes. Her pas herë, çdo incident që i kryet në Shkodër, çdo fishek që mund qitet në Shkodër pa vrasje ose pa zja, me njëherë rrëthohet familja dhe marrin 3-4 vetë, ju marrin gjumë të shlojnë mas 4 orëve. 3-4 vetë shpistem, 1, 2, si të sa të gjenë. Ne do bëjmë punën tonë edhe në përmjet media, por do t'i drejtojmë edhe Strasburgut. Për këto, që nëllin në familjen tonë. Do ketë drejtësi ma lartë, drejtësia ashtë edhe në Strasburg, edhe atje do drejtojmë. Por ta din mirë, sa as shteti, as bandat, nuk e trajmin familjen lici, që e përdhonojnë kryjavet vinë. Kry sekondash, kryjavet vinë e rrëthojnë. As kanë për të na trem, as kanë për të na ba, me vepru në ryshe. Sepse jemi shumë qetë, jemi nën kontrolin e familjes, jemi nën disiplinin e familjes, qëndrojmë tu se e kuptojmë që ky shtet është vendos të luftojnë me familjen ligji. Ka vendos të luftojnë me familjen ligji.